Gjatë tri javëve të para të koriku të gjithë mësuesit të cilët nuk i janë nështruar provimit të shtetit, do të duhet të paraqitën pra në agjensis të provimeve. Njoftimi për datat e provimit është dënë nga veta AKP, e cilak po ashtu ka publikuar dhe gjithë informacionet e mundshme, lidur me dokumentet që duhet të dorzohem para njësjes e registrimit. Për të gjithë kandidatet aplikant për provimin e shtetit për profesionin e reguluar të mësuesit, kandidatit duhet të paraqitët në AKP rrët 30 minuta para njësjes e provimit por para se të njësë provimi i shtetit për mësuesit. Këta të fundit duhet të jenë të pajisur ditën e testimit me një letër njoftim, kopjë të kartës identitetit, si dhe faturën e pagesës së tarifës së provimit të shtetit. Ky është viti i dytë radhazi që zhvillohet provimi për profesionet të reguluara, në të cilin përfshjet edhe profesioni mësuesit. Vitin në shkuar, numëri mësuesve që rezultuar në betës, ishte mjaftilar të Ministria Morimasa tyre.